Ministri i Brendshëm Sander Leshaj me 11 shkurt 2020 në kuadër të planit të masave për operacionin Forca e Ligjit ka kërkuar bllokimin e të gjithë mjeteve të blinduara që zotërohen nga persona fizik dhe të atyre personave që i zotërojnë me dokumentacion të rregullt prej kohësh. Sipas urdhërit të Leshajt, me mjetet e blinduara për 2020 nuk do të rinovohet dokumentacioni i mjeteve që janë në qarkullim. Zbatim të shkresës së ministrit të Brendshëm Sander Leshaj mbi pezullimin e dhënjes autorizimeve për mjet të blinduar. Me përmbajtjen e saj njihen shefat e sektorëve të policisë rrugore, si dhe shefi i sektorit të rendit dhe shefi i komisariatit rajonal të policisë rrugore pranë drejtorisë së Tiranës, me qëllim zbatimin në praktik të detyrimit për pezullimin, ndërprerjen deri në njoftim të dytë të gjithë procedurave administrative në lidhje me lëshimin autorizimeve për targimin dhe qarkullimin e mjeteve të blinduara në pronësi apo përdorim të personave fizik. Deri në ndryshimin e aktit normativ ekzistues, edhe nëse ndonjë shtetas disponon një kontratë të rregullt ligjore si pronari i mjetit të blinduar dhe ata që aktualisht disponon një targë të rregullt të regjistruar të mjetit të blinduar, nuk do të pajiset me autorizimin për targimin e tij apo autorizim të posaçëm për qarkullimin deri në njoftim të dytë. Për rrjedhoi nuk do lejohen të qarkullojnë. Menjëherë pas këtij urdhëri të Leshajt, në Durrës u bllokuan 6 automjete të blinduara në kuadër të operacionit Forca e Ligjit, që u përkisnin personave që janë subjekti operacionit për verifikimin e pasurive, po në këtë vënd ka liq për edhe ma liq, ndaj dhe kjo urdhër nuk gjen zbatim pasi kryeministri i vendit Edi Rama lëviz me automjetin e blinduar të markës Lincoln me targ TR0370T në pronësi të Olcë Ramës dhe që përdoret nga kryeministri. Kryeministri ditën e hënë përdori këtë mjet për t'u larguar nga selia e Partisë Socialiste, vetëm pasi aty pranë ishte arrestuar i armatosur dhe me armë shtetasi Vladimir Gjuta. Këto janë pamjet kur Rama ngjitet në mjetin Lincoln që po përdor këto ditë, por ky mjet nuk ka qenë subjekt i operacionit Forca e Ligjit. Policia ka urdhër për të mos ndaluar mjetin me targa TR0370T në pronësi të Olcë Ramës. Këtë akuzë bën Partia Demokratike përmes ish deputetit Ervin Saljani. Sipas Saljanit, makina e blinduar e Olcë Ramës lëviz si të kishte imunitet diplomatik, njësoj si që lëviste makina private e Semir Tahirit, Audi AA03GB, që përdori nga trafikantët e drogës së bandës së Habilajve. Pse Olcë Rama është i paprekshëm dhe pse ai qëndron mbi ligjin? Partia Demokratike disponon të dhëna të plota, se policia e shtetit është e udhëzuar të mos e ndalojë në asnjë rrethan automjetin e blinduar Lincoln me targën TR0370T. Makina e blinduar e Olcë Ramës lëviz njësoj sikur të kishte imunitet diplomatik. Lufta e vërtet kundër krimit organizuar do të thotë që Edi Rama ti prez vetë këmbët e karriges mbi të cilën qëndron. Të martën ishte sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi që i kërkoi kryeministrit Rama të jap llogari përse makina e blinduar e vëllait të tij ende nuk është sekuestruar nga OFL dhe përse Olcë Rama është i detyruar të përdor makinë të blinduar.